Udhëheqësi si opozitës ruse Aleksej Navalni u arrestua dhe u burgos muajin e kaluar pas kthimit në Mosk nga Gjermania, ku u trajtua pas helmimit me agjent nervor në Rusi. Moska e mohon përfshirjen. Navalni përballet me 3 vite burg pasi u dënua se shkeli rregullat e një dënimi të mëparshëm me kusht. Ndalimi i tij shkaktoi javë të tëra protestash në mbar Rusin. Bashkimi Evropian njoftoi të hënën të ashtuquajturat sanksione Magnitsky kundër 4 zyrtarëve rus. Aleksandr Bastrykin, kreu i Komitetit Hetimor të Kremlinit, prokurori i përgjithshëm Igor Krasnov, kreu i Gardës Kombëtare të Rusisë Viktor Zolotov dhe Aleksandr Kalashnikov, shefi i Shërbimit Federal të Burgjeve. For the first time ever, për herë të parë ne do të përdorim sanksionet e Bashkimit Evropian për të drejtat globale të njerëzit. Të katër rusët përballen me ndalime udhëtimi në BE dhe ngrirje të mundshme të pasurive. Aleatet e opozitarit Navalni e mirëpritën vendimin, por duan që Evropa të shkojë edhe më tej. Ata kanë përpiluar një listë me 10 individ për të cilët thonë se duan vërë në shenjestër. Even if it's too little, even if the world... Edhe nëse është shumë pak dhe nëse bota do të zhgënjehet pak, për ne është hera parë që zbatohen sanksione personale në lidhje me shkeljen e drejtave të njerëzit. Kjo hap rrugën për negociata të mëtejshme me Evropën për këtë çështje dhe u dërgon një mesazh shumë të qartë njerëzve që janë pjesë atij regjimi. Financiere Bill Browder udhëhoqi fushatën që Evropa të miratonte të ashtuquajturat ligjet Magnitsky, që vënë në objektiv abuzuesit të drejtave të njerëzit. Ligji mori emrin avokatit Sergei Magnitsky, i cili vdiq në një burg rus në vitin 2009. A i kishte shërbyrë si avokat për financiarin Browder. It's clear to Aleksej Navalny. Për Aleksej Navalnin, për mua dhe këdo është e qarë se njerëzit që duhet të sankcionohen janë argëtarët e Putinit, miqt miliardierë të Putinit që po pasurohen nga ai dhe po japin atij para. Nëse vihen sanksione ndaj këtyre njerëzve, atëherë Putini do të kthjellohet dhe do të tregohet i vëmendshëm. Brenda Evropës ka thirrje për masa më të ashpra kundër Kremlinit. Polonia dhe Ukraina lëshuan një thirrje të përbashkët për anulimin e projektit të tubacionit të gazit Nord Stream 2. Gazsillsi që pritet të përfundojë këtë vit do të transportojë gazin natyror nga Rusia drejt Gjermanisë, duke anashkaluar Ukrainën. Kritikët druan se kjo do të japë përgjegjësi ekonomike presidentit Putin. To become more dependent. Është shmenduri politike që Evropa të bëhet më e varur nga gazi rus, pasi Putini e ka përdorur gazin si armë gjeopolitike. Gjermania këmbgul se gazsillësi Nord Stream 2 është biznes dhe jo projekt politik. Presidenti amerikan Joe Biden ende nuk është shprehur nëse do të imponojë sanksione shtesë ndaj kompanive të përfshira në Nord Stream 2, fillimisht të vendosura gjatë administratës së presidentit Trump.